Departamenti Amerikan i Shtetit shprehu zhgënjim dhe kritikoi autoritetet në Kosovë për mbylljen e 6 njësive të bankës postare kursimore të Serbisë në veri të vendit. Një zëdhënës tha për zërin e Amerikës se ky veprim nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe sa i përshkallëzon tensionet. Ai minon perceptimin se Kosova po vepron me vullnet të mirë për zgjidhjen e çështjeve mes saj dhe Serbisë, përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Zëdhënësi vuri në dukje se Shtetet e Bashkuara vazhdimisht kanë kërkuar koordinim mes qeverive të të dyja vendeve në mënyrë që të mbështesin përparimin e Kosovës në rrugën e saj euroatlantike, përfshirë së fundmi nga nën sekretarja e Shtetit Elizabeth Allen në takimin e saj me kryeministrin Kurti më 19 maj. Departamenti i Shtetit përsëriti shqetësimin e Shteteve të Bashkuara lidhur me masat e Bankës Qendrore të Kosovës për kufizimet mbi përdorimin e dinarit serb. Ne i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës të kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga BE, si rruga e durë për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë dhe të përgjigjet nevojave bazë të të gjithë qytetarëve të saj. Banka Postare Kursimore është institucioni që ka shpërndar pagesat e Beogradit për qytetarët serb në Kosovë. Autoritetet në Prishtinë thanë se banka ishte ilegale dhe se me operacionin përmbylljen e njësive të saj, synonin të vendosnin rendin dhe lishmërin. Siç bëhet e ditur në operacion, janë konfiskuar rreth 1.600.000 euro, 74.700.000 dinar, 19.500 franga, 13.800 dollar amerikan, 40 dollar australian si dhe dokumenta dhe prova të tjera. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla shkroi në rrjetet sociale se sundimi i rendit dhe ligjit, shërbimi ndaj të gjithë qytetarëve pas një dallim, do të vazhdojë të jetë qëllimi i tyre.